Ulni pak mikrofonat, ulni pak mikrofonat. Sepse mbrojtja e kushtetutës dhe integritetit të gjykatës kushtetuese është sot detyrë mbi detyrat për çdo shqiptar të ndershëm dhe patriot, dhe në radhë parë është kryedetyra dhe misioni i presidentit të Republikës. Nuk ka ndodhur ngjarje më të rëndë në historinë e shtetit tonë se sa ky akt mafios, ku së fundmi në bazë të provave zyrtare rezulton e përfshirë në mënyrë të drejtë për drejtë edhe celula e strukturuar në krye të Ministrisë së Drejtësisë, që përmes shkeljes së kushtetutës, shkeljes dhe dhunimit të shumë ligjeve, dhe përmes falsifikimeve të mirë provuara, ka tentuar një grup shteti duke rrëmbyer haptazi në mënyrë mafioze i kompetencë që kushtetuta e Republikës së Shqipërisë ja jep vetëm presidentit të Republikës, me qëllim garantimin e një gjykate kushtetuese, jo si garante e të drejtave kushtetuese të qytetarëve shqiptar, por si një polici antikushtetuese për të dhunuar të drejtat e qytetarëve shqiptar në të ardhmen. Prandaj këto prova, këto fakte tronditëse ishte domosdoshme t'i cilte vetë presidenti i Republikës së Shqipërisë. Tashmë padia dhe kallëzimet penale për disa vepra shumë të qarta, për cila do të kemi komunikim publik përmes zyrës së presidentit më pas, është dorëzuar për tre titullar të lartë të Ministrisë së Drejtësisë, me kryerje zonjën ministre ende në detyrë. Ne po vlerësojmë ndërkohë provat të tjera që disponojmë dhe që po na vinë, dhe personat të tjerë të përfshirë për të quar deri në fund shpartallimin jo vetëm të kësaj tentative të grushit të shtetit, por edhe të gjithë përpjekjes për të finalizuar grushtin e shtetit përmes rrëmbimit me ligjin antikushtetues të kushtetutës Republikës Shqipërisë, për të kthyer gjykatën kushtetuese, institucionin më të rëndësishëm në këtë shtet dhe në këtë republikë, garantën e kushtetutës dhe drejtave kushtetuese të çdo qytetari shqiptar, por edhe të sovranitetit dhe integritetit të Republikës së Shqipërisë, nga kjo bandë tepër e rrezikshme. Ndaj në 2 mars të gjithë shqiptarët, të gjithë shqiptarët në bulevard në Tiranë, për të bërë qartë se gjithë shqiptarët janë me kushtetutën, jo me presidentin Ilir Meta, se shqiptarët nuk do tolerojnë më askënd të dhunoj kushtetutën që ata e votuan me referendum në 22 nëndor 1998, dhe rreziku më i madh për pyetjen tuaj është murtaja që quhet rilindje, jo socializëm. Faleminderit që është bërë në valixhen tuaj. Është një akt i paprecedent i kreut të shtetit, thonë ju. Më thoni, a ka ndonjë republik në botë, në Europë, të një vendi anëtar të Këshillit të Evropës, të një vendi që synon të çelë negociata Bashkimin Evropian, ku në mënyrë më mafioze i rrëmbehet kompetenca kushtetuese dhe pushteti që kushtetuta jep kreut të shtetit. Ne ky është një akt në fakt, asnjë president në dijenin ton si gazetar nuk ka dalë në rrugë për të protestuar me qytetarët. Ku synoni ta vini me këtë akt, zoti president? Un kam dalë në sheshin e betejës së vërtet për çdo qytetar shqiptar që dëshiron të jetojë në liri
në demokraci dhe në një shtet ku ligji është i barabartë për të gjithë, duke filluar nga presidenti i Republikës deri te qytetari më i thjesht i Republikës së Shqipërisë. Nuk ka ndodhur, ju lutem, nuk ka ndodhur në asnjë vend të Evropës që të shkelet kushtetuta në këtë mënyrë, nuk ka asnjë vend në Europë që të ketë 3 vjet pa gjykatë kushtetuese, vetëm me qëllimin për ta kapur gjykatën kushtetuese në këtë mënyrë mafioze dhe monstruoze, siç tregojnë faktet dhe të vërtetat. Nuk ka asnjë vend në Europë që të ketë ngelur 1 minutë pa gjykatë të lartë, nuk ka ndodhur asnjë kundi që të zgjidhet prokurori i përgjithshëm me 69 vota, kur kushtetuta e thotë qartë me 84 vota, pra nuk ka ndodhur asnjë kundi që të ndodhin zgjedhje lokale në kundërshtim me kushtetutën dhe në kundërshtim me ligjet e vendit, zgjedhje një partiake të cilat i neveriti vet Kongresi i Autoriteteve Vendore, duke abandonuar vëzhgimin e tyre si zgjedhje jashtë standarde. Pra nuk ka ndodhur asnjë kundi një grush i tillë shteti, siç unë ua kam bërë qartë gjithë shqiptarëve sot paradite me postimin me të cilin ju jeni njohur. Puna vazhdon, provat vazhdojnë, implikimi vazhdon. Të gjithë i pres në 2 mars kundër murtajës që do të zhbëjë shtetin e së drejtës Shqipëri dhe të ekzekutojë përfundimisht kushtetutën e gjithë shqiptarëve. Faleminderit.